Në puntatën e fundit të programit e diell, ish banorja e Big Brother VIP Albania dhe dikur konkurrente në përputhen, Livia Bunga, ndau një rrëfim personal mbi periudhën e saj më të vështirë në një marrëdhënie të kaluar. Gjatë një debati mbi temën e përfitimeve që mund të ketë një vajzë nga një lidhje me një djalë me të ardhura të larta, Livia vendosi të tregonte një pjesë të jetës së saj personale. Ajo kujtoi kohën kur ish partneri i saj kishte pësuar një aksident dhe për një periudhë të gjatë nuk kishte as makinë personale. Unë, kur kam njohur personin më të rëndësishëm të jetës sime, ka pas bërë aksident, nuk ka pasur as makinë. Është përdorur makina ime për shumë kohë. Kështu që nuk i shoh fare ato punë. Nuk dua të bëj shenjtoren, por kjo është e vërteta, u shpreh Livia. Deklarata e saj solli reagime të menjëhershme në panel. Gjeneta Fetahu e komentoi situatën si një formë shfrytëzimi nga ana e partnerit, duke e vënë Livian në qendër të diskutimit. Megjithatë, Livia e hodhi poshtë këtë interpretim, duke mbrojtur marrëdhënien e saj të dikurshme. E shfrytëzuar më duket fjalë pak si shumë e rëndë, por jo. Ishte një bashkëpunim, kemi ndihmuar njëri tjetrin, tha ajo, duke theksuar se mes tyre kishte pasur mbështetje të ndërsjellë dhe jo përfitime të njëanshme. Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja.